1990, sistemi arsimor në Shqipëri degradoi dhe diploma e juridikut është e barazdeshme me patentën e makinës. Pra, po ta marrësh në numër, disponoj më shumë diploma drejtësie se sa ashtu edhe kjo. Patenta makina. Tani, unë kam një konsiderat dhe një këndvështrim pak sa të veçantë për historinë e këtij Ferdinand Tredyepit. Për opinionin shqiptar duhet të kenë interes tre momente. E para, vrasja në 98-ës, e dyta, arratisja nga qeveria e Burgut 2006 dhe e treta, nëse Dritan Recepi pastron para në Shqipëri. Këto janë tre momente kryesore. Të tira ti përkasin një fabule dhe një hiperbolizimi për të tërhequr klikime në mediat shqiptare, të cilat e kanë targetuar audiencën shqiptare si një audiencë që mban rekordin e ndjekjes filmave aksion, krahasuar me dramat apo komeditë të tjera. Problemi është që për atë kanë shkruar dhe mediat europiane, o Krishnik, nuk është problem vetëm i mediat shqiptare. Dakor. Këto që po themi përgjithsisht janë fakte që ne i kemi marrë dhe nga mediat ekuadoriane më shumë ti se sa aktivitetin e ka pasur përgjithsisht jashtë Shqipërisë. Ne duhet ta themi pjesën tjetër që ka dhe trafikantë të tjerë shqiptar dhe grupe kriminale shqiptare që operojnë në Amerikën Latine që janë edhe në të njëjtin nivel, por ndoshta edhe shumë më lart se sa Dritan Recepi. Ja, do shkojmë. Edhe janë pa ekspozuar. Ja do ndalemi atje, po. Nuk kush është mendimi. Po. Sepse mendimi im është shumë parimor. Dhe nuk lidhet të thjesht dhe vetëm me Dritan Recepin. Unë mendoj kam komplet një analizë tjetër për mafin shqiptare. Duke filluar nga Dritan Recepi dhe shumë tjerë, unë nuk e fus në kategorinë e familjeve mafioze. Këta janë individ, kriminel, të lindur, të cilët janë shumë agresiv dhe të guximshëm në aktivitetin e tyre kriminal. Një element mafioz me një strukturë mafioze të strukturuar nuk arrestohet dhe nuk procedohet 25 herë si Dritan Recepi, apo si shumë individ tjerë që bien rrjetën e policive ndërkombëtare. Pra Dritan Recepi është ndaluar dhe arrestuar të paktën një 15 herë. Kjo të regon që Dritan Recepi nuk ka qenë strukturuar si mafje. Fakti që a i mund transportoj tonelata drogë nuk e bën atë domos të shmërisht të organizuar si mafje. Dhe këtë e kam pikpamjen timen edhe për shumë individ kriminal të cilët ushtrojnë aktivitetin e tyre trafiku drogës në përëndimë.